Dolaz nam da kontrolaće momci koji gori gdje su šla. Še hoće boj me neve, su pika i djeti. A šta je Rindel Cibi i Perej nad pilosom pita su tu. Su pozove se da dobro, a jo, Perej nad pilosom pita su kvabri nov. Še kvabri čar, jako, ali nije li ga manj cop, ti li ga manj cop. Fragmente të ndryshme, po nuk ma shkojnë që t'japin figurën. Atere bjerë malë të gjitha të sopë që t'i shkojnë figurën. Pa të gjitha shkenca, të gjitha bitorite, këptore të shkenca. Po daj atere që përbejmë ne vetën atëra, po mbredim sopët, fragmentet, e ikonës të cëpture. Ja kështu mund paracitë, të shkenca, neve gjithë vore më trepër, t'lazim një gjurë, dhe me të metaforike. Gjithë mund të lasën me figura, po se jo se do të ndojnë poezi, po se këto gjera nuk mund të shprejnë ndryshe. Heideggeri e kuptojnë që të po, që këta që Heideggeri ku shonë, e shonë kuj, e shonë ahi. Heideggeri duhet të mrejnë që vazhën duhet me një gju, do da thame që tjetë që poezi, e duhet të mrejnë një poezi që tjetë që filosofia. Po që atëra, poezia dhe filosofia, këto duhet tjene. Këtë e një që të bëjnë, po dhe edhe në kështë të bëjnë e një, jo se e sforësore, duhet pa tjetër të të bëjnë figura të qërë, ndryshë, nuk më të komplikohet, ke vërtetë, pa. A kap edhe këte? E kap edhe këte, bile do të tem dhe një gjë, ishte një, thonë, ishte një, jo, e zëm një film, mund të këndodhër dhe me vërtetë. Ishte një super shkencëtar, gjasë me kjo në një, me një anije kozmike, shumë të zhvilluar, që gjasme jerë, do më thënë jerë, jo gjasme, po jerdi figurat gjithë këto, do më thënë, ndërtimi anije, se erdi nga kosmosi, me thënë. Edhe kjo ndërtoj anijen edhe iku. Edhe gjithë policia, gjithë to, do më thënë, duke marrë në telefon, hë, mirë, si po shkone, këshu, këshu, këshu. Shumë mirë, tha kjo, ja, dhe një sekundë edhe nisë. U nisë, kjo e pa, pa, takoj tjatin e vetë që kishte vdekur para shumë kohë, a i ishte dhe më thënë i ri e këshu. Fluturoj, ju fluturoj me shpejtësin, me sigurim më të madhe se dritës. Shkoj dhe më thënë në një dimension tjetër. Për disa sekonda në planetin tokë, po atje ishte me orë dhe më thënë. Edhe i thotë kjo, mos më... Mos, kësajt i duke sigurisona ato, hë, qa po shef, nga të rego qa po shef. Edhe i thotë ajo, duhet të kishe dërguar një poet, se unë nuk arrit do t'a shpjegoj. E shef që... Ka kështu thot, hajde dhe kështu thot. A i thot, that we got to find another way of thinking, dhe jemi një tjetër të për... Një veti e madhe, e shumë e rëndësishme, e algoritmit është fuqia ti integruse e diturieve të ndryshme. Do me thamë, pra i hajde gjeri mund t'integrohet. Futet ku da? Më të përthejt në gjurë në algoritme. Të gjitha shketët më të përthejt në gjurë në algoritme. Kjo dhe thot që të gjitha janë të integrushme, përfshikse. Kjo dhe e malë kjo. Kjo e fëlluar. Super zbulim kjo. A kjo e zbulim e zbulimeve. Super zbulim për trurin... Ka sekret të se të themon që të këptosh me mirë të kërë. E këto sa pun këti zbabitje kërë. Duhet mirës. Do të dhe rusët, që këta në që bëjnë, kalon nga i kohë në kohë qëtër. Kalon nga një shkesë të shkesë qëtër. Këtu nuk ka, a ba në vyru. Edhe nga një vënd, vëndin tjetër. Këtë du është qëtër. Pra që e se sëtë zero të zero. Pa. Këtë ja, në po e zbatojnë, në po e këtërë. Jo, se zbatojnë, atë zbatojnë, ku që e shkëm nga një rusët. Rusët e vidin 5-5. Paka shumë, thoni që duham të gjerë formullin e zbulimeve. Si bëjnë zbulime? Dhe e këta e mund bëjnë gjitha zbulimin që duham nere. Ata se mëndët, e këta ajo është që duham nere, që më bëjnë nere. Më shikohën e kësha fiksuar në kokët e punoj të e me ndivë, shikohën. Dhe i kosherë di mori urdhë, gjeje. Dhe i gjetë e i pasë, 30-20 vjetë, i dueshin të gjetë, dhe i gjetë i atë është. Dhe më thëmë, me fjatë tjere, një kusheti profetizor në mënyrën e ti, dhe gjithë të deqifrosht e komunikimin e ti. A i të komunikohet, të komunikohet në shifër. E të zbëthe shifër, edhe shifër, të zbëthe shifër. Sa vjetë që anë, për shifër, të katër për dhe. Unë jam 29. A ti e shumë e. Po prapë,
Ti e pare këtë e zotë ku. Edhe jo vetëm kaq, po ti pa e merë këta me një moshës. Kjo është e paketuar, gati. Nuk është paketuar, ti s'pa e merë të paketuar. Jo, jo, është ajo, e. Është e vërtet, ti e pa e merë në dorë, tërë këtë teori, po ti pa e merë të të po i zbëthen pakot për shiko e ka vërtet të, se ka vërtet të, edhe do të dish nga si përven pakot. Nuk e merë pakot i depozitosh ati. E marën pika pika. Ja e merë, zbëthen e shikone, edhe zonë. Po thëmë, sonë zanatin. Ashtë zanatin shumë i lasë, shumë i lasë. Sa bukërët e një ditë, shkolla Zotit. Ha, shkolla Zotit. Fantastike. Theologi, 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 logjika të tretit përfshirë. A, jo, është. A vetëm të një duhet të mbutës të rëndzohesh, a mos, a mos. Shiko këto, e shiko këto, edhe mos e negligjo dhe kodin fë. Se koti ve, koti fë, është i materis dhe i botës me të vërë. A i po skadoj, a i skadoj ti, a i nuk mjafton më. Jo se skadoj ti, dhe teoria Einsteinit nuk mjafton më. Dalin të pa mjaftushme, jo se si atë mira. Në gjerë këtu të shpije, në tërë të shpije, sotë i thotë, në gjerë këtu më të shpije, po, u du më shku, a ja, thotë, sotë i ka penjë tjetër, në të shpëtë, po në vajti hoa, në të fehën, e shumë. Ale i kusë këtu, këtu shkojt në gjerë në fundë, sepse në fundë, se fundë i s'ka. Këto i ka ditu të vjetër, që të shqish ta këptoshtë, se si dejt nga gjua shkenca. Kjo qëhet kapitulli Urtia e Gjus. Do në thërës qa diturik a gjua. Si të shikot, i dhe gëmë një gjë që kujtojnë mua. Në rusisht, cel, cel me lë, i thonë tërsis. Cel, i thonë e tërë, cel, i thonë qëllimi. Atër e shta thotë, cel, da thotë qëllimi, është e tërë. Në qëllimi, ose drejtë të cilit prire dhe gjithka, është rrethi, ajo rrethi, po thëmë të që boni i tërsis. Pra da është holizmi sot, që ka ndarë e holizmi. Holy Saint. Mea up, një dhe fjallë, mea anglicën up. Dhe që këtu duhet një dërvjetësi me dole dhe një eksperiencë gjatë. Po mea anglicën up, a e do të thotë fundi procesi, to read up, to speak up. Speak up, thue gjenë gjenë fund. Ajo të regonë fundi. Fundin për sosin. Po dhe ma aftë të regonë edhe të tërën. Shko që alohë shukurë. Po më po, po anglishtën e dimë. Pra fundi harin, e të ke tërë harin. E ke dhe në shqipë. Sosja për sosja. Marë, i gjitha. E marë. Sosja për sosja. Shqipja e në rrugër. Shqipja e shumë një rrugër. Shumë. Marimi është fundi. Marimi është për sosja. Edhe mërita. Në marim mrita, në marim mrita, dhe është e marim. Në më da mrita. Se që vetë mrita? Se pëse duhet bidhet me marim? Se gjose, du të përdojë që pëshe atë qitë. Edhe me të mbarë. Nuk do të bidhet të mbarë, e mbarë. Ajo është e mbarë. Pra da njerëzimi duke shkuar të e tërë. Edhe barë. Shkone gjithë të ajo e mbarë, e mire. E fundë ajo është. E gjera të bukëra. Ti më të zbëllohë dhe njërë të tjera të qekë, të njësa dhjusë. Kjo është po të treguat u ti në gjusë, se si duhet është tërvjetësosh, se si të gjesh. Nuk është qa qëllaj të gjesh, se duhet një vend e shumë e stërvito dhe është tërvjet. Dhe i falë eksperiencë, si duhet, dhe i falë në tashorinë ekstreme, për punë që të bëtë shka, e vetëm tashorinë është të ashtë djetit. Tashoria, sepse tashoria unifikon. Dhe puna jo të shënifikim. Dhe shërije e bërë shënifikim, ti bërë të shërije se vëndë të punë. Se vëndë të pare të punë, se vëndë të pare të punë, se vëndë të pare të shërije. Para është materiale. E, pa da e ti do t'i zgjera është vëndë të punë. E, pa, në e me qarë. A, da nësë të lodhë dhe me. E ka në vele në qikë mirë, si du të mirë. Mirë. A, për dhe i të zaja. E didi që kam patur një tezën që që është qakër dita dhe kam dashë shumë. Si, si. Ajo më ka rritu më. E si, më të kreqëron një akër dita. E që? Vërtitja. E rrëthuar në akër dita. Vërtitja, vërtitja. Bo. Do këthesh të këpika ku... Jenisur.